Po dëgjoni këngën e Hasan Gjafer Ballokut, që lindi me 11/10/1956 dhe ra në krye të detyrës me 15/11/1977 gjatë kryerjes së shërbimit ushtarak në Libofsh Fier. Ai u varros me nderimet më të larta që i përkasin një ushtaraku të rënë në krye të detyrës. Hasan Gjafer Balloku ishte një djalë i zgjuar, i dashur me të gjithë. Ishte punëtor i paepër. Dëshira e tij, vrulli i tij rinor për të punuar, për të luftuar, për të dhënë sakrificën e tij të jetës në detyrën e ushtrisë, ai ra heroikisht gjatë kryerjes së punës në shërbimin ushtarak. Hasan Gjafer Balloku, ky djalë i ri, po i këndojmë këngën e tij. Kënga këndohet me amanetin e Bab Gjaferit dhe të nënës Lule. Le ta dëgjojnë kushdo që e ka njohur dhe ta kujtojmë veprën e tij heroike. I përjetshëm si dëshmor Hasan Gjafer Balloku. Faleminderit. Hasan